Kriza aktuale politike nuk ka asnjë ngjashmëri me atë të vitit 97 sipas Skënder Gjinushit. Kreu i PSD-s vëren se ka element thelbësor që dallojnë mes tyre. Kjo krizë s'ka asnjë ngjashmëri me 97-ën. 97-ën protestonte populli i vjedhur, sot protestojnë politikanët që kanë vjedhur popullin. Atëherë në pushtet ishte PD-ja që vret për të mbrojtur qeverinë. Sot është e majta që rëzon ndonjëherë dhe qeveritë vetë. Çfarë po ndodh në skenën politike i duket identike me atë të korrikut të kaluar, para miratimit të ndryshimeve kushtetuese të reformës në drejtësi, kur Ilir Meta paralajmëroi me qeveri teknike e më pas tha se e kishin keq kuptuar. PD-ja bllokon reformat, atëherë reformën në drejtësi, sot reformën në drejtësi dhe vetë zgjedhjet. Faktori ndërkombëtar BSHBA dënon qëndrimin e PD-s dhe kërkon që blokimin. LSI-ja dënon qëndrimin e PS-s dhe forcon blokimin. Të thuash, s'ka zgjedhje pa ikur qeveria, kur në demokraci zgjedhjet janë garë për të marrë qeverin, së shkërkes, po shantazh, për destabilizim. Qeverit nuk jepen para dhënje në shoqërit demokratike. Kërkesa e Metës për qeveri besimi, sipas Gjinushit është e njëjtë me atë të PD-s për qeveri teknike. Kreu i PSD-s tregon çfarë mendon se duhej të bënte Rama nëse do të përballej me një aleancë të zyrtarizuar PD-LSI. Të gjithë e kuptojnë që pas termave, qeveri teknike apo qeveri besimi fshihet qeveri kulisash PD-LSI. Nuk mund të ketë qeveri besimi me veprime të pabesa. Prandaj, në këtë situatë ka vetëm një alternativë, në qofë se PD dhe LSI synë në zgjedhje me qeveri legjitime të PS-s, atëherë edhe PS-ja ka gjithë të drejtën o synë në zgjedhje me një qeveri kulisash të PD LSI-s. Për pasoj, shpërndahet kuvendi dhe kalon zgjedhje parakoshme e qeverin aktuale. Nga kjo krizë, shpjegon Gjinushi, mund të dilet duke përmirësuar me dakordësi rregullat e lojës, ndonë se mendon se nuk ka kohë për të përmbysur sistemin elektoral, si pas ti është e mundur që të bëhen regullimet të ti si korektimi kombëtar, duke ruajtur pjesën tjetër të formulës me bazë qarqesh.